Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! E jasi të kuroni gjëndrën tiroide me këto ushqime që i keni në shtëpi. Hormonet e qliruara nga gjëndra tiroides prekin në shdo të sept të organizmi. Këto përshjet zemra, trurimus, shkujt dhe lëkura, Tiroidja ka nën kontrol metabolizmin që ndikon në temperaturën e ti në rachet e zemrës dhe regulon djegjen e kalorive. Nëse tiroidja nuk prodhon hormone të mjaftueshme, trupi prodhon më pak energji dhe shton në pesh. Nëse vëreni se po shtoni pesh ose jeni në depresion, atër kontroloni tiroiden. Të probleme mund të tje në shenjat të një tiroide të lodhur që nuk prodhon mjaftueshme hormone. Shenjat të tjera të hipotiroidizmit janë rënje flokve, kostipacion, përtharje e lëkurës, ciklet e qregullta menstruale të këthemrat, arahjet nga dalta të zemrës dhe një përgjumje e përgjithshme. Në këtë video do të mësoni për trajtimet më të mira naturalje kundrë kësaj së mundje, si pas e litë laj. Persona që vuajnë nga hipotiroidizmi nuk mund të nështrojnë një ndryrje specifike ushqimore, me gjitha ata duhet të sigurojnë që kërë e të jetë i ekulibruar. Mjekët sugjerojnë se ngrënia e tepërt e një ushqimi të caktuar dëmton organizmin. Rrethimisht, ata sugjerojnë një përzierje të pasur me fruta dhe berime. Kafeja dhe soja janë dy produkte që pakësojnë aftësinë e organizmit për të shfrytëzuar medikamentet që ndikojnë në tek hormonet. Ushqime të tilla si brokoli dhe spinaqi duhet të konsumohen me kujdes dhe jo më shumë sepse janë të pasura me jod. Si pas të dhënave të e lëthlajnë, mungesa e ndyrës të shëndechme shkakton prishjet e kuliblave hormonajnë. Yndyra e shëndechme përbën thelbin e shumicës e hormoneve. Ato gjendën të avokado, vaj u dhirit, vaj arës kokosit, farat e linit, peshku, kosi, djathit dhe arat. Personat që vuajnë nga hipotiroidja duhet të shmangin ushqime të pasur me gluten, sepse në sistemin imunitar të sulmoj tiroiden. Buka, makarona, erzat, gruri dhe elbi janë në disa pre shembuive dhe ushqimeve të pasur me gluten që duhet të shmangen nga dita juaj ushimure. Gjendra tiroide është të përgjece për prodhimin në hormoneve për të regulluar metabolizmin tuaj temperaturën e trupit, madje edhe rakhjet e zemrës. Nëse puna e saj do të prishet, kjo mund të qojë në pasoja të rënda për organizmin tuaj si që janë problemet të mëlqiz, të zorës, të veshkave, të sistemi të riprodhues, madje edhe të trurit. Në këtë video dujët si edhim disa nga simptomat që nuk duhet i anashkaloni nëse doni të shmangni probleme serioze të shëndetit me tiroiden. Një për e këtyre problemeve lidhet edhe me nervozizmin dhe lodhjen. Se mundja tiroides mund të ndikoj në nivelin e energjis dhe në humorin të uaj. Hipotiroidizmi shka këto ndinjë në lodhjes dhe umbje e forcës, shëqërojnë me problemet të shpesht të gjumit dhe nervozizë. Një tjetër rast mund tjenë edhe ndryshimet e rakjeve të zemrës. Hormone tiroide prekin pëthuaj se gjdo organ në trup dhe mund të ndryshojnë në rakje të zemrës. Njerëzit me të të gjëndrës të tiroides manifestojnë rishtazi dhe mund të vërejnë se frekuenca e rakjeve të zemrës të tyre mund tjetë u ullur ose rritur ndjeshë humbje ose shtim në pesh në mënyrë dramatike. Një ndryshtim drastik i peshës është një nga simptomat më të zakonçma të sëmundjes. Një rritje ose ullje e peshës që ndonë në një periut të shkur tërkohe, mund të nënkuptoj që nivellet shumë të ull ose shumë të lartë të hormoneve tiroide kanë ndikuar drejt për së drejti. Lëkur e tha dhe thojnë të brisht. Lëkura e tha që kruet mund të jetë një shenje e problemeve të tiroide. Një mënyrë e ngjashme duhet të ndjehet alarmuar nëse thonjtë tuaj bëhen të brishtë dhe vija vertikale të dukshme që shfaqen përgjatë sipërfaqes. Probleme me rregullimin e temperaturës trupit. së trupit. Sëmundja tiroides mund të dëmtojë aftësinë e trupit tuaj për të rregulluar temperaturën e tij. Ju jo mund të përjetoni të dridhura ose anasjelltas, të shfaqni djersitje të tepërt ose ndjesitë të nxehtësisë. Entje e qafës e ndja o së zmadhimi zonës të qafër shës një zdej shenje dukshme e problemeve me gjëndrën tiroide. Sigura ti kushtoni vë mëndje simptomave të tila dhe ti informoni mje këntuaj. Dhimbje muskulare dhe kriza Manifestimi i potiroidizmit mund të përfshie dhimbje të pjesve të ndryshme të trupit. Në shumit se në rasteve, këto simptoma shëqërojnë me enti të muskujve ose dhe me probleme të shtypjes nervave të cilat mund të kryojnë edhe njësër problematika të tjera në organizmin të uhaj. Gjëndra tiroide ndodhe në pjesën e përparme të qafës, red grykës, trakes dhe prodhon hormone që ndihmojnë në kontrolin e shumë funksioneve vitale të organizmi. Nëse trupi prodhon shumë hormone tiroide mund të zhvillohi një gjëndje të quajtur hipertiroidizë. Nëse trupi prodhon shumë pak hormone tiroide quhet hipotiroidizë të dyja kushtet janë serioze dhe duhet të trajtojnë nga një mjekë specialist. Tiroidja juaj ka një punë të rëndësishme, lirimin dhe kontrolin e hormoneve që kontrollojnë metabolizmi. Metabolizmi është një proces ku ushqimi që merë në trup transformohet në energji. Kjo energji përdore në të gjithë trupin. Mendoni për metabolizmin si një generatori cili merë energji të papërpunuar dhe e përdorate për të fugjizuar diçka më të madhe. Sëmundja tiroides është një termi përgjithshëm për një gjëndje mjekësore që ndalon gjëndrën tiroide nga prodhimi sasive të duhurat të hormone dhe. Tiroidja zakonisht prodhon hormone që bëjnë të trupin tuaj të funksionojë normalisht. Por qëfar e shkaktonë e tiroides? Si që thamë, dy lojet kryesore të sëmundjes janë, hipotiroidizmi dhe hipertiroidizmi. Të dyja kushtet mund të shkaktohen nga një sëmundje tjetër që ndikon në mënyrë edhe në funksionin e gjëndrës të uaj tiroide. Kushtet që mund të shkaktoj në hipotiroidizm do të përfshin. Tiroiditi, ullësa si në hormoneve që prodhon tiroidja. Tiroiditi Hashimoto, gjëndje autoimune që që lizat dhe trupit shulmojnë dhe dëmtojnë tiroiden. Kjo është një gjëndër e trashiguar. Tiroiditi pas lindjes, do të 5-9% grave pas lindjes, zakonisht është një gjëndje e përkoshmet mungesa e jodit. Jodit përdoret nga tiroidja për të produar hormone. Mungesa e jodit është një qështi që prek disa milion njërës në të gjithë botën. Tiroidja që nuk funksionon. Do njerë gjëndra tiroide nuk funksionon si duhet që nga lindja. Nëse nuk trajtohet, fëmija mund të ketë probleme fizike dhe mendore në të ardhme. Por cilat janë në kushtet që mund të shkaktoj hipertiroidizëm. Së Së mundja graves. Në këtë gjëndje të gjitha gjëndrat e tiroides mund tje në te aktive dhe të prodhojnë në shumë hormone. Nyjet Hipertiroidizme mund të shkaktohet nga nyjet që janë në te aktive brenda tiroides. Tiroiditi Kjo që regullim mund je të jetë ose e dhimshëm ose nuk kuptohet fare. Tiroidja lehtësor në hormonet që janë në ruajtura dhe mund të zgjans për disa javë e muaj. Jodi i tepërt Kur keni shumë jo, tiroidja prodhon më shumë hormone tiroide se sa e sa i nevojite. Pa simptomat e një sëmundje të tiroides janë shpesh shumë të njashme dhe shpesh gjëndje të tjera mjekësore dhe fazat e jetës nga trohen. Kjo mund të buje që të vështirësohet dadhimi simptomave që lidhen me qështjën e tiroides ose diçka tjetër krejtësisht. Në pjesën më të madhe, simptomat mund të ndajë në dy grupe, në ato që lidhen më hormonet të tepër të tiroides dhe ato që lidhen me të pasurit shumë pak hormonet tiroide. Simptomat e hipertiroidizmit janë angthi, nervozizmi dhe acarimi, probleme me gjumin, humbje në pesh, dobësi dhe dridhje të muskujve, menstruacionet të parregull ose ndalimi cilkit menstrual, të ndjeshëm ose të nëzhehtët, probleme me shikimin dhe acarimin e syve kurse simptomat e hipotiroidizmit janë. Ndjenja e lodhjes, shtim në pesh, hares, menstruacionet të shpeshta, flokët të thatë dhe të trash, zë të ngjirur, intolerancë ndaj temperaturës dhe të ftohtë. Sëmundja e tiroides mund të jetë e vështirë për tu diagnostifikuar, sepse simptomat ngatrohen lehtësisht me ato të gjendjeve të tjera shëndetësore. Por për fat të mirë, ka teste që mund të ndihmojnë në përcaktimin nëse simptomat janë shkaktuar nga një çështje tiroides, ose jo, përëndaj duhet të bëni examinimin e duhur për të qënë të sakt. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosës vëndësojnë në nga mjeku juaj, ose ofru e si i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërve primet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dy gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe të shpërndani dhe në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqte tuaj.